O gjyshër, po sa të lumtur që i kemi shyqyr. Olta! Ë? Është Veizi aty? Thuash. I thuj Veizi, Ah. masi të maroj punën ka me ardhë unë aty ka me u qerasër ti, rob të motrës. Ora jam pa punën pensioniste. Jo ti, jo ti, ti do fillosh punën, e pak e ne që... Ore keni feju Xhaxhi Ismetin, a? Atë Ismailin? Kush e merr Xhaxhi Ismailin e ti? S'po merr njeri Xhaxhi Xhafën gjon në formë të formë, është hamshore ti. Po qa se bebi Kush e merr Xhafën as po marrin mua do marrin atë. Fikse, fishe të fole ti. Ore, qa se bebi ke, Allah, si shne dhe qerasër. Ka fitu rrëf Sali Berisha zgjedhjet në PD ti. Rrëf të motrës. O tha qa se bebi kishte, është ky se beb? E, po doli i pari. Se bebi vogël duket ty edhe ti? Jo. Jo, më falër ti Veis. I tash ka me e pa Rama, jena në kilometrin e fundit, na po s'jena në kilometrin e Ah, fundit. po si, po si. Po si e ti? Me kilometrin e fundit Po, ju keni ti. një vit po. I tash ta shofi Rama, ku të shtilen aty 600.000 protestuesa në shesh aty. Qa thua? Po ti rob të Pse motrët edhe, e ti. qa e pengoj deri tani, Pa, por pra. apo ishin zgjedhjet. Ta them unë ti rob të motrët e ti. Jo, se ke për të udhim të qesh. Kush është ti? Jo, fol, fol. Zoti mos. Shif tash e ti. Kishte ai tha të mori një herë PD-n, të shpallem kryetari i PD-s, që mos t'i marr gjonat, mos t'i bëj gjonat rrëmuj. Se ja mos ta fitonte kryetarllikun e PD-s ai, të bëj kryeministër ai të Zotë Ramën e të bëj kryeministër pa qenë kryetari i PD-s. Jo. Tani e tha, Aha. absolutisht që po tha, do t'i marrim të gjitha gjonat me radhë, si fillim bëjmë kryetari i PD-s, Des, masa ne pastaj- rrëzoj Ramën, Aha, bëjmë aha. kryetar S'ka i dash gjithë vet. Shqipërisë, bëjmë kryeministër i A, rob të nuk ka motrës. nuk ka dash veter tani e, se s'kishte marrë këtë kryetarin PD, s'ishte Po, për pra, pra, kryetarin. nesër, I ore, bëjmë me radhë gjonat e ti. Qa thotë? Po, Për ka shembull kohë, ka ti kohë. Veis, Ah. mund ta Ah. humte ai lart qoftë edhe kryetarlikun e PD-s, edhe automatikisht ko kryetari bëhet kryeministër. Të Po. bëhet e gjitha të lufta e merr Zoran Ramën për të hipë një tjetër për të bërë një tjetër kryeministër. Po lërë, po njoka kryeministër. Po, hapër. Po, Hajde këtu se do të puth. Më fali, më fali thjerti. Ja mër, u ka bë njeri Xhafar ti rob të motrës. Po pra dhe ai atë do, po imagjino ta kishte rrëzuar Ramën para ai, pa u bërë zgjedhjet në PD. Po s'kishte kuptim Çfarë do mër ti. Po pra, S'kishte kuptim mër ti. Imagjino, ta kishte rrëzuar Ramën ai dhe bë, të hapte syt të ishte aty ti thoshte hajde se ta bën gjellën gati. Po çfarë thua E, veç? ti, Se e qërë të folë këtë? Ore, unë thash kena fjesë, po mos pika Ke shumë atje. votove dio, ke votove. Unë votova për Rrëf Sali Berisha ti. O zoti ma e po. E, Po pse kishte ndonjë tjetër apo? Po Po, pra. kishte shumë alternativa aty Erve, i zrop të motrës. Kush Sa? ishin? Kishte aty Sali, kishte Berisha poshtë, edhe mund vije po ndashte Saliu, ndashte Berisha, kishte opsione po, kishte opsione me plus, kishte absolutisht po, Vetëm pozitive Po, ishin. pa dyshim që po. Edhe kështu që i fitoi zgjedhjet e njërti. Po. Tamam. Po ti, Kishte alternativa të paktën. kishte alternativa Ore, ti. Po Xhaxhi Xhafa pse që ka qenë lumtur? Pse e ka qenë lumtur ti? Po ishin zgjedhjet ndershme ka janë. Ha, po, po. Ka thonë atë gjë. E, po themu Qa ti. flet? Po edhe mund të kishte dalë dhe i dyti, ku i dihet. Po, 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 po. Zoti ma. Ai atë do ma. Imagjinor Veis. Ta kalote në balotazh. Imagjinor Veis. Balotazh. Imagjinor Veis. Ha. Ta kishte votu administrata PD në Berishën. Pa. Ta kishin fitu socialistat, ta kishte fitu në diaspora, ai do ishte bërë kryeministër e ti. Jo kryetari PD-s që po e po. Dhe përveç të kishte dhe halla që ti thoshëm gjajmë. Po pse e ka negativ Pa, rrot të motret e po. Pse të thuaj? Ëndra janë, dëshira janë, çfarë ke, pse Ëndra po me është ëndra, kështu? kemi ka qef le të ndrojmë, s'ka problem. Po mos e prisha një ditë po feston, është Pa, shyqyr, tamam. ka Po një Sali fitore. Berisha u burr shteti, pse mos ta votoj socialistët? Ora, Pse mos ta arriti. votoj administrata? Oje, po shyqyr se ja vodhën votat se radhe. Po. Po pra, po këtë po them pra, mos t'ja kishin vjedh, ta kishin fituar në këtë që thash, ai do ishte Aha. kryeministër. Jo vetëm kryetar PD. Po pra Allah, se pas ka fajin Rama, se ja e Rama tregoj, për Rama. aty ku nuk ja vjedhin e fitoj. Ha pra, Ah, a e shef kuptoj, ti? e kuptova. Si e vodhi Rama, i fitoi. Po. Po ç'a vodhi ai mër? Të bë me prish gojën. Ore, tash. Xhaxhi Xhaxhi Ismaili do me thoni gjë ka jo ora Se do me burr. fole. Ha, Ha, ti. flas unë. Fole ti. Po po ç'a deshe me thonë? Ore ka demokraci sot e, jo si atëre që kishe dy kotin kohën e Enverit, i votoje pro dhe kundër, vetëm një ishte. Sot ka demokraci e voto ka duashe. Po. Po mirë ke. Po do Rrot Sali Berisha. Po, Ja, ishte në rregull e ti. Po. Jem Ai terezi. dëgjon ça? E zverdhi çik më duket. Ke pila që sa. Hajde, hajde, hajde se me gjithë. Ore, Nuk është verdhë O, ajo gjysha. rritoj natën në Tinder, se që flet me një ato me ato Mbyllë, mbyllë, çuta. mbyllë, Nisi, se nisi. Ti ka shku muhabetin në Tinder, o Ismail. Ajo s'dëgjon fare. Pse e ti rob të motrët? Po unë i shkruaj e thot, a, Ai. Nisi. është e huaj. Nisi foto time në tjetër, i ke E huaj. Po, po, mirë.